Përshëndetje, sot në matematikën e klasës së 6 kemi mësimin problema me raport dhe përpjesim. Kujtojmë së bashku, kur ndërtojmë një raport? Kur krahasojmë pjesët me njëra tjetrën, ndërtojmë një raport. Kur dy mallësi janë në përpjesim të drejtë? Dy mallësi janë në përpjesim të drejtë, në qoftë se sa herë zmallohet ose zvoglohet njëra mallësi, po aq herë zmallohet dhe zvoglohet mallësia tjetër. Shikojmë situatat e më poshme. Situata e parë. Në që raport që ndronë pjesa e pangjyrosur me pjesën e ngjyrosur? Atëre pjesa e pangjyrosur kemi 3. Pjesa e ngjyrosur 5. Që i ka në raportin 3 me 5 ose 3 pjestuar për 5 dhe si sys 3 për mbi 5. Situata e dytë. Një kuti ka 25 kube. 14 të kuqë, të tjerët janë jeshil. Cili është raporti i kubeve jeshil me të gjithë kubeve? Përpara se të gjejmë raportin, do të gjejmë në fillim se sa kube jeshil janë. 25 janë gjithsej, 14 të kuqë. Atëherë kube jeshil, 25 minus 14, 19. Ndërtoj tash raportin, kube jeshil, gjithë kube. Kube jeshil, 19, gjithë kube, 25. Si thys, kjo raport është 19 e 25. Cili është raporti i kubeve jeshil me kubet e kuq? Atëherë kubet jeshil, kubet e kuq. 11 me 14, ose si thys, 11 të 14. Një e pesta e nxënësve të një klase përdor syze. Nëse klasa ka 16 nxënës pa syze, sa nxënës janë gjithsej në klasë? Në fillim, përpara se të zgjidhni problemin, do të gjejmë shpesë nxënësve janë pa syze. 5 të 5-ta që është gjithë klasa, minus 1 e 5-ta me syze, 4 të 5-ta të klasës janë pa syze. Atëre 4 të 5-ta të nëzënsve janë 16. 1 e 5-ta të ta gjimë. Pra, atëre 4 të 5-ta, si e shkruaj unë? 4 jërë 1 e 5-ta. Shikoj, që malësia nga 4 të 5-ta të 1 e 5-ta është zvogluar 4 jërë. Atëre dhe malësia respektive që është numri i nxënësve, 16 do zvoglohet 4 herë. Atëre 16 pjesu për 4 do dali 4 nxënës. Pra 4 nxënës janë me syze. Atëre sa nxënës ka klasa? 16 pa syze. Plus 4 me syze, 20 nxënës ka klasa. Shikojmë dhe situatën e fundit. Një tren ecën me shpejtësi 210 km për orë. Sa kilometra bën ai në 20 minuta? Në fillim do të kthejmë minutat në orë. Dim që një orë ka 60 minuta ose 1 minutë 1/60 e orës. Atëherë 20 minuta janë 20/60 e orës, thjeshtojmë 20 dhe del 1/3 e orë. Atëherë sa kilometra bën treni? 210 që është shpejtësia herë 1/3, do të kemi 210 herë 1 për mbi 3 dhe rezultati i veprimit do të dalë 70. Pra, treni për 20 minuta përshkon 70 km. Hapim librat faqe 125 dhe vazhdojmë punën në ushtrimin.